Përshëndetje miq të AlexanderTV. Në videon e sotme kemi përzgjedhur temën e dimrit. Dimri në anglisht quhet winter. Winter. Dhe tani le të shohim 30 fjali që kanë të bëjnë me këtë stin. Winter is cold. Winter is cold. Dimri është I ftohtë. It snows in winter. It snows in winter. Bie borë në dimër. I wear a coat in winter. I wear a coat in winter. Unë vesh një xhaketë gjatë dimrit. Snow is white. Snow is white. Bora është e bardhë. I play in the snow. I play in the snow. Unë luaj në borë. Winter is fun. Winter is fun. Dimri është I këndshëm. I see snowflakes. I see snowflakes. Unë shoh fleta bore. I feel cold. I feel cold. Unë ndihem ftohtë. I make a snowball. I make a snowball. Unë bëj një top boreje. Winter is beautiful. Winter is beautiful. Dimri është I bukur. I drink hot chocolate. I drink hot chocolate. Unë pi çokoladë të nxehtë. I wear gloves. I wear gloves. Unë vesh doreza. I build a snowman. I build a snowman. Unë ndërtoj një njeri prej bore. It's windy in winter. It's windy in winter. Në dimër ka erë. I see icicles. I see icicles. Unë shikoj akullnaja. I wear a hat. I wear a hat. Unë vesh një kapele. I see frost. I see frost. Unë shoh akull. I wear boots. I wear boots. Unë vesh çizme. It's cold outside. It's cold outside. Është ftohtë jashtë. I go skiing. I go skiing. Unë shkoj për ski. I wear a scarf. I wear a scarf. Unë vesh një shall. It's snowing. It's snowing. Po bie borë. I feel happy. I feel happy. Unë ndihem I lumtur. Winter is dark. Winter is dark. Dimri është I errët. I see snow-covered trees. I see snow-covered trees. Unë shoh pemë të mbuluara me borë. I hear snow crunching. I hear snow crunching. Unë dëgjoj zhurmën e borës. I feel the cold air. I feel the cold air. Unë ndjej erën e ftohtë. I see footprints in the snow. I see footprints in the snow. Unë shoh gjurmë këmbësh në borë. I wear warm socks. I wear warm socks. Unë vesh çorape të ngrohta. I like winter. I like winter. Mua më pëlqen dimri.
Atëherë miq, këto ishin fjalitë e përzgjedhura për sot. Ju falenderojmë që ishit me ne deri në fund të videos. Nëse ju ka pëlqyer kjo video dhe doni më shumë video si kjo, mos harroni të shkelni butonin subscribe dhe nëse ju ka pëlqyer kjo video mund t'i bëni edhe like. Atëherë, si gjithmonë, see you next time. Mirupafshim.